Këtë vit, ne do fitojmë luftën tonë me drogën, si që kemi fituar luftën tonë me ata që vindin energjinë. Të binden gjithë bashkë, dhe kjo është rruga e vetme, dhe kjo nuk është as e rrallë. Ashtu grumbull si që janë të fronti të keqes, se as në lëkundin, as në ndalin, dhe as në e vështirësojnë dot për pjekjen tonë për të bërë shtetë, për të luftuar krimin dhe korupcionin, për të luftuar drogën, për të bërë reformën drejtësi, për gjyqtarët e korruptuar që më shpejt i nxjerrin kriminalët se sa japin dënimin e merituar sipas ligjit. Dhe veçanërisht luftën me kanabisin, ne pa diskutim do e fitojmë. Ne pa diskutim do e fitojmë. Siç fituam në Lazarat që vitin e parë, këtë vit ne pa diskutim do e fitojmë në çdo centimetër katror të Republikës së Shqipërisë. Koha kur ky zhvillim i posaçëm mbështetej me infrastrukturë policore, shtetërore, komunale. Zjarfikset, autobotet e ujësjellësit, uisnin plantacionet e kësaj republike autonome, që e njollosi Shqipërinë botërisht dhe u bë burim frymëzimi për kronika të panumërta në televizionet më të mëdha të botës, si një realitet absurd në mes të Europës. I ka rënjët në pamundësin për ta zgjidhur tëri një kohë kajt shkurtër, ndërkohë që është zhvilluar për çerek shekulli, dhe ky plan i ri kombëtar është po ashtu një plan që garanton një proces ndërinstitucional transparent, ku çdo institucion jo vetëm ka kontribuar, por do të marrë pjesën e vetë përgjegjësisë, ashtu si kundër edhe partnerët tanë ndërkombëtar, jo vetëm kanë kontribuar, po do të marrin pjesën e tyre të përgjegjësisë. Nëpërmjet këtij plani të ri, unë besoj shumë se në fund këtij viti ne do të regjistrojmë një triumf të shtetit, policisë shtetit, të shoqërisë mbi këtë fenomen. Dhe së fundi më lejoni që të shtoj domosdoshmërinë e reformës drejtësie në këtë proces. Jo se ju nuk e dini. Jo se ju keni nevojë për të bindur për këtë. Por sepse është një vërtet e hidhur që sot gjykatat janë po aq problem për policinë e shtetit dhe për shoqërinë tonë, saç është edhe krimi.